Para se të fillojmë, ju ftoj për 1 minutë heshtje. Lavdi. Të nderuar të pranishëm, ju falenderoj që sot jeni pjesë këtu në këtë ditë kaq të rëndësishme e të veçantë për gjithë familjen tonë. Sot bëhen 25 vite nga vdekja Fejz e Fahreddin Brahaj, mu në këtë vend ku jemi tani. Ngritja këtij abidarit është bërë për nderë dhe për përkujtim ndaj tyre. Me 25 shtator të vitit 1998, u zonë në prit nga forcat sërbe dhe u vrat. Në po të njëjtën ditë, në pjeshkët e kosmaqit humbën jetë 7 persona dhe 4 ishin të plagosur. Ndërta, ishte edhe i biri i Fejzës, djali i madh Abedini, i cili sot fatmirësisht gëzon shëndet të plot, ka krijuar familjen e tij dhe ka 2 djem, ku djali i dytë i tij mban emrin e gjyshit me shumë krenari dhe nderë. Gjithashtu, edhe 38 burra të fshatit ishin të zënë rob dhe të maltretuar. Ndërta, ishte edhe vëllai i Fejzës Jahiri me gjithë burrat e fshatit të Krajkovës. Familja jonë shumë falënderuese për të gjithë ju që jeni sot pjesë dhe na nderoni e respektoni për gjakun e atyre që u bën liria jonë. Para se të bëhet zbulimi i lapidarit, e kemi një fjalë rasti nga hoxha i fshatit të Krajkovës, Faruk Hoxha. Selam aleikum bora, motra, vazë, gjithë ju që keni ndëru familjen, që keni ndëru fshatin, që keni ndëru gjakun e këtyne trimave, këtyne burave që parën e liris e mbalën kësisoj në gjitha plamet e këti vendit. Liria është një diçka që nuk shkruhet me shkronja, por shkruhet me gjak. Edha ja mbrohet me gjak e me bura. Andaj na si vend i cili jena rreth e për rreth, me armisht më të ndytën të mundshëm, e që këta na e dëshmojnë kohë pas kohë, nuk mundet me kalu një dekad e që na mos me pas njëtën problem me të njëtë armiq, sepse i kemi pëqint më të këqit të mundshëm që mundet me pas dikosh. E liria edhe kufit e këti vendit jenë mbrojt vesh me burra me gjak të paste, gjak të këti vendit që nuk shikun kur se qfar do marrin brapa, por shikun se qfar do ju lën brezave. Andaj gjakun e këtyne trimave, ne të gjallët, inshalla mbesimi të tillë me nderë që e kujtojna dhe asë njëherë nuk e harrojna. Një shoqni që harron, aty në Zoti përsëria u përsërit në gjarjet. Andaj ndë, me këto përmendore, me këto përkujtime, po të regojna se nuk e harrojna gjakun e të ranëve tonë, edhe se me çdo rast do të tentojna me mbrojt ata për çka këta kanë luftu. Zoti inshalla na bën që na me jetu me krenari qysh jetun këta burra, Zoti na bof që na me vdek mënyrën më të mirë qysh kanë vdek këta burra për vendin ton. Juve vlazën Zoti ju nderoft e lavdi për dëshmorë ton. Faleminderit, hoq. Tani, thrasim edhe kryeplakun e katunit, Bacim Bejt, i cili ishte këtu në bartjën e kufomave e deri tek varezat e tyre. Për blesht t'ja rabi e ja orë gajretin t'yne. Braj, Fejza me djallë u shkuën këtë ven, me nipa, me kushëri. Zëti e pakëft e zëti e për blesht, edhe një nipi jemi është lague, veti katri. Këtu, Allah i arabi i shpërblet me gjenet e me të mira garetin një dhërë gjarëve i shodha nasi harrojmë shka jemi tu i përkujtojmë të jesmën. Faleminderit shumë Baci Bejt. Gjithashtu e thrasim edhe krye familjarin Jahirin për një falenderim për të gjithë ju që jeni këtu prezent pra neve. Gjithë dhe u përshëndes e ju falenderoj në emën familjes Brahaj. E shala, Zotë ju është problem për këtë mund që keni bo me orë deri këtu. Edhe lëmdit gjithë dëshmorëve, martirëve të ramë për liri, falënderoj shumë.
Ndërsa tani fjalën përmbyllse e ka Besmira, vajza e vogël e Fejzës. Përshëndetje për gjithë. Në emër të familjes time, desha të ju falenderoj gjithë juve dhe ata që ishim pranë nesh në ditët tona të vështira. Atëherë kur jetët tona thuaj se u përmbysën nga kjo humbje kaq e madhe që përjetua me vdekjen e babait dhe vëllait tun. Unë isha vetëm 7 vjeçare, por dhimbjen e mungesën e ndjeja bashkë me gjithë familjarët. Ju falenderoj gjithëve dhe ju them lavdi të gjitha familjeve që humben familjarët e tyre, e fëmijët që lënë pas e gëzofshin këtë liri. Lavdi. Faleminderit edhe një herë për të gjithë juve. Ndërsa tani do bëhet zbulimi i lapidarit nga Jahiri dhe Abedini, djali i Fejzës. Faleminderit shumë e lavdi për të gjithë të rënët. Vrahaj, kërnë në shërblo keni, shërprind keni pas. Aferim u kof lëgjës, kërnë në se kanë në këtë për liri jetën. Si e gëzëmë në asetë. Faleminderit. E, mu së mërzit një punë të fushtë. Që keni pas në alësi me orë këtë rafsh nëllë, ka që nëllë në alësi bidetare 960 metrës. I faleminderoj gjithë ata që kanë orë dhe ata që s'kanë mujtë me orë. E më kanë shprej ngushëllime e faleminderime për mes rjetëve sociale, shumë i faleminderoj. Faleminderes edhe ty, kamerman. Skopse, bërë që kemi. Shumë faleminderes. Shumë faleminderes. 75, pun me vujtje me probleme të luftës e sakrificës 100, asë ma shumë, asë ma pak, po kërënuar asë që kemë orë. Shumë faleminderes. Shumë falënderes. Aferim u kohë fejtë, zotë ju njerë, e u shpërblipë. Falënderes, shumë falënderes. E ty zotë të njerë për njerë, për njerë, për njerë, për njerë.